Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Punëtori I fabrikës tregon të vërtetën, lëkurë derri dhe kocka të bluara brenda sallamit. Sallami është një nga produktet më të këqija dhe më të dëmshme për njerëzit, pasi mishi që përdoret është në cilësinë më të ulët, ndaj mos e blini më sallamin, pasi mund të sëmureni. Ja çfarë thot punëtori një fabrike sallami në Tiranë. Punëtori I fabrikës thot, sallamet vinin dhe I ri etiketonin prap. I ri etiketonin, po përse, e pyet gazetarja, sepse data e skadencës e ke parasysh në qovë se salami skadon për një muaj ato e vinin 5 dit, 7 dit plus, diri sa të shitej, edhe lëkurë në deri të përpunonin? Punëtori I përgjigjet, po, lëkura e derit bëhet si kadaif. Ti e shikon salamin, merë një salam, popullor të salgjicet të gjdo zloj salami në qovë se ke një të bardh, picule vogël, ajo është lëkura e derit, ke prosciutto ose tek të gjitha. Punëtori fabrikës thot, përveç sa I shtohet edhe kocke bluar, punojnë si fabrikës tregon se çfarë ka ndodhur kur nga neglizhenca harruan ta fusnin kockën e bluar në frigorifer. Punëtori thot, kima që e quanin kima ta, është kocka e bluar, po ta lije në një vënd të nxet në nxetësi, ajo bëhe I gjak, kocka e bluar bëhe I gjak, kur e kemi lënë një herë tek furra e harruam një natë dhe u bë krejt gjak, unë kam punuar tek prodhimi tek paketimi, prandaj të thash për etiketat. Po ky hot dog që reklamojnë si është, punëtori fabrikës thot, ka shumë kima, kimaja është kocka e bluar, nëse ke parasysht ha një salam tjetër, një salqiqe tjetër që është më e shishme se kjo, kjo nuk ka shije prej kimas, edhe kur skuqet bëhet I kuq fare, pra është kimaja kocka e bluar. Shpesh fabrika ofronte 3 ose 4 kg salam falas për punonjësit, por personi që solli këtë dëshmi shprehet se ai asnjëherë nuk e ka konsumuar, por ja jep të qenve si ushqim. Si haje ti atë salam që të jepnin? Punëtori fabrikës thot, nuk e haja, unë ja jepja qenit, të shtëpia nuk e kam konsumuar fare, nuk kam lën asnjë të shtëpis të haj, pra asnjë në shtëpin tuaj nuk e konsumonte. Përgjigjet punëtori, jo, e nëse do flasim për AKU institucioni që është përgjegjës për sigurinë ushqimore, duket se ka vendosur për të mbyllur sytë për para këtyre abuzimeve. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.